Pa një antropologji dhe pa një studim i këtij sistemi ti nuk del nga ky. Pamarsi nuk është muhabeti tani sepse janë kryp. Po diskutojmë pak realitetin këtë që po ndodh. Po dakord, më dakord, po ti nuk mund të kesh përmisime nëse nuk e shtron si çështje, se ne s'mund të bëjmë gjë tani. Po sistemi është ne nuk e ndrojmë dot sistemin tani se diskutojmë. Po, ama për ta kritikuar kemi drejt ama. Kandidimin e Flutrës dhe Agronit, natyrisht i përshëndes Flutra Açkën dhe Agron Gjilmarkun. Flutra është një kolege, shkrimtare, e njohur, dhe opozitare njëkohësisht, dhe Agroni është... Po, dhe me qëndrime publike. Do të thonë, ka qëndrime publike të vazhdueshme Flutra Açka. Të pesë këta, do të thënë. Edhe Agim Baçi është më afër, si më thënë, që të kenë mundësi, edhe Agimi është një njëri publik. Orin e Bie ka qenë zëdhën se PD-s, pra është? Lediana Prater vjen nga i familje që ka lidhje me djathtë. Që të pesë. Ndërkohë, është përmendur sot emri, e kishit mostuar dhe ju badon në Albanian Post, Floriana Garros për... Po, Floriana Garros është surpriza realisht. Zëdhënëse fushatës, po. Të Partisë Demokratike. A, do të qarojmë edhe një gjë tjetër, që shumë nga emrat e Partisë Demokratike... Zëdhënëse fushatës Partisë Demokratike. Kanë zirë figura klani. Po, klani po, me këtë ritëm që ka njësë po. Shumë nga emrat që mungojnë, emrat njërë... Shkulla klani kanë zirë dhe nga lista e PS-ës talente, se këtu në studio janë evidentuar është koordinator për energjinë Xhemal Gjukshi, për... Që nuk dojnë deputet, koordinator. Po, po. Kjo e koordinatorve të shpjegon preqësi. Po, e kemi qartë. Koordinator... Ajo që farprisja unë nga... Koordinator ka qenë në kone komunizmit të jepni një së, që është sulmus, ta varnin atë në qafë dhe të nisnin, që që kjo funë e koordinator në flasin për njërës i të shkojnë betej politike. Ajo që farprisja unë nga lista opozitës, ishte ndoshta ca prurje më interesante. Besoj që Basha ka ishë një kushëzuar për shkak të përshtatjes që duhet i bënte listës me aleatët, për shkak të ndryshime.